nuk do ta besoni me cilin është takuar Bruno ditën e sotme. Asnjë nuk ja merr mendja. Bruno është takuar me Julian Çelën, ish konkurrenti I cili është larguar nga emisioni I dashurisë. Po po, e dëgjuat shumë mirë. Bruno dhe Juli të dy së bashku kanë udhëtuar për diku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por nuk është e sigur destinacioni I tyre. Mund të themi që Bruno gjatë kohës që ishte në emision Juli, nuk patën patur ndonjë afrimitet të madh, ndërsa tani duket që janë bërë miq të mirë.